Sot pash një video në një nga portalet e Korçës, edhe verifikova është e vërtet ose është e vërtet, më rezultoi që ishte e vërtet. O zot shive, jashtë çdo lloj standardi sigurie. Të merr fare si mund të lihet rruga kështu. Për momentin, nëse nuk kanë mundësi ta riparojnë, duhet ta bllokojnë rrugën se do humbi jetën njeri. Shiheni pak videon edhe më thoni vetë, është as është të merr. Fevzi, kur të them unë në emision që flasim për dy realitetet të ndryshme në zonat rurale dhe urbane, dhe të ftuarit e tu disa herë krijojnë mos besim, ja për çfarë kanë fjalën. Tani shiko, kjo ura nuk ka më shumë se 6 muaj apo një vit që është bërë. Tani shiko si mbahet ura këtu. Tani shiko, është prishur ura këtu. Makinat unë e lash andej se s'kalon do tu. Ku të kalosh? Mbi terrasa do kalosh. Shiko tani, ky është lumi i Voll, Fevzi. Edhe ajo andej është plasaritur, por gjithsesi. Po Fevzi. Shiko më çfarë bëhet, shiko. Ai të shkretët banori lejnë gjërat tu, edhe eci në këmbë. Një të ecësh tu në këmbë, Fevzi.